Lëvizja Besa Krahu i afrim gashit e cila ditë më parë vendosi që të bëhet pjesë e shumicës qeveritare, është duke shqyrtuar emrin e personit që do t'udhëheq me resorin e kulturës. Të njëjtën pritet të mblidhet përsëri kuvendi dhe kryesia qendrore e kësaj partie, ku edhe pritet të bëhet publik personi që do të drejtoj dikasterin e kulturës, ndërsa negociatat do të vazhdojnë edhe më tepër eshalonët më të ulët. Neve na është besuar të udhëheqim me resorin e kulturës, dhe kjo për neve është nder dhe një mirënjohje e madhe, sepse një vend që viteve të fundit u betonizua, ka nevoj për të shliruar dhe për të reflektuar vlerat e një menta kulturore e shpirtërore që për fat të keq deri tash ose janë mbuluar ose janë haruar. Megjithatë duhet të ritheksojmë se pjesëmarrja jonë në këtë qeveri është më shumë strategjike se procentuale. Burimin nga Lëvizja Besa bëjnë të ditur se Kuvendi Qendror parimisht ka të njohur emrin e Ministrit të Kulturës dhe njërit zëvendës Ministër që mund t'i takoj Besës. Burime në rrethana anonime bëjnë të ditur se ministri do t'i takoj Krahut të Tetovës, ndërsa njëri zëvendës ministër Krahut të Kumanovës. Përveç Lëvizjes Besa, shumicës ju bashkua edhe Partia Demokratike Shqiptare e Mendullthashit, e cila ka siguruar postin e ministrit për investime të huaja me të cilin do t'udhëheq Bardhyl Dauti, si dhe zëvendës ministrin e transportit dhe lidhjeve, dikaster ky për të cilin PDSH e ka caktuar Musadik Bekirin. Jo zyrtarisht, Partia Demokratike Shqiptare pritet të udhëheqë edhe me mbi 15 drejtori. Marrëveshja është arritur edhe me lidhjen e romëve të Maqedonisë, respektivisht subjektin e deputetit Amdi Bajram, i cili nuk do të ketë asnjë post ministror. Negociatat po vazhdojnë edhe me Bashkimin Demokratik për Integrim, ku jo zyrtarisht në lojë janë ndrimi i dikasterit të drejtësisë me arsimin dhe bujqësinë. Deri në fund të javës, kryeministri Zoran Zaev pret që emrat i dërgojë për miratim në kuvend, pjesë e qeverisë nuk do të jetë Besa e Bilal Kasamit. Nevoja për zgjerimin e shumicës parlamentare erdhi pas braktisjes së qeverisë nga Alianca për Shqiptarët.